Ndërkohë që sigurisht që ne duam të amnistojmë dhe të legalizojmë të gjitha ato para të cilat janë përfituar nga puna dhe kjo do të kryhet nëpërmjet një formati vedeklarimi ku secili prej individëve që do të marrë pjesë në këtë që do të përfitojë nga amnistia do të vetë deklarojë. Vedeklarimi sigurisht do të përfundojë në rast se institucionet të ndryshme shtetërore, instancat të ndryshme shtetërore, do të vijen, do të bën me dije që personat të ndryshme mund të kenë pasur aktivitete në periudat të ndryshme. Pra mbas aplikimit me vetë deklarim të çdo qytetari, administratat tatimore, një grupi postatshëm i administratës tatimore, nëpërmjet një sistemi elektronik, do të shkëmbej të dhënë me një numër të madh institucionesh, prokurori, ministri e drejtësisë, inspektorati i lartë i deklarimit, dhe një numër të madh institucionesh janë të parashikuara në ligj, dhe do të marrë të dhëna për këto individ me qëllim për të dhënë miratimin nëse këto individ janë apo nuk janë subjekt i amnistisë, janë apo nuk janë subjekte të përjashtuara nga lista e gjatë e përjashtimeve që është parashikuar në ligj. Vetëm atëherë, mbasi ato kanë kryer aplikimin dhe mbasi kanë marrë një miratim nga administrata tatimore në bashkëpunim me të gjithë këto institucione të tjera, ato mund të vijojnë me procesin e amnistisë.